Këtu bëhet fjalë për çështje krejt periferike, që s'ka ndonjë ndikim të madh ekonomik e Kosovës, dhe që bëhet si kazus belli, si siklet, për të prishur raportet me partnerët perëndimor. Pra ne kemi një event. Pse duhet prishësh kjo është pyetja? Pse duhet prishësh raportet për një çështje që është periferike? Okej, të parë pastaj shpjegojmë pse. O prishën raportet. Çka kanë deklaruar partnerët për të gjë, pa katër nevojë unë të jap komentet mia për çfarë deklaruan ata. Jo, jo, atë diun, po domethënë ndonjëherë duket si një nervozizëm që për çdo gjë çfarë bën Kurti tani duhet i bijem Kurti. Fakt pak ta shpjegojmë pak. Këtu është një deja vu si punë targave. Tu është bëhet fjalë për një mundësi për të finalizuar gjërat më dhaja, për të zbatuar marrëveshjen e Ohrit që ata kanë në shkruar ose për shtyrë gjërat më dhaja, edhe ai merret me gjërat vogla periferike, të papërfillshme që vetëm e çojnë në armiqësi me partnerë ndërkombëtar. Në këtë aspekt kemi deja vu, sepse kjo çështje nuk është aq e rëndësishme, nuk ka peshë fare për ekonominë e Kosovës, dhe madje ashtu sikur se prek serbët prek edhe një pjesë popullsisë së Kosovës, të komunistë shqiptare, romës e tjerë që marrin pensionet e Serbisë në dinar. Po çështja e financimit trafiqeve të terrorizmit nuk është as pak ato janë veprime të monitoruara, kanë pastrimi parave, para që hyn kontraband në Kosovë. Më fal, nuk hyn kontraband, vijnë të organizuara me kompani të licencuar të sigurisë. Qeveria e Kosovës e ka mbyllur syt ashtu sikur se në mënyrë komunitet ndërkombëtar. Si kontrollon ato? Pa komunitet ndërkombëtar, pa ndonjë marrëveshje formale, ka planuar që Kosova të mbajë euron, ashtu në farë mënyrë ne kemi planuar që dinari çakulloj për popullsinë serbe aty dhe kemi parë mënyrë kemi mbyllur syt. Pra në këtë kuptim nuk ka ndonjë dramë aty që përfryhet. Është një dramë. Është drama e qytetarëve serb të Kosovës, të cilët kanë ata. Të cilët kanë pensionet e tyre, kanë asistencën e tyre. Kanë disa probleme thelbësore që lidhen aty. Kanë çështje këtu kryesore është veprime që merren në unilaterale pa partnerë ndërkombëtar dhe kjo është një rast i përsëritur. Dakor, kjo është e parë. E dyta, aleatët që duhet. Më falni një sekondë. Dinari duhet dalë. Jo, absolutisht po. E para njëherë është veprime aventureske që shpërfillin partnerët, që është shumë e rëndësishme që ta shpjegojmë. Së dyti, fokus te tema teknike periferike në vend që të merrem me tema kryesore, sikur se ndodhi me targat aso kohë, tani kemi çështën e dinarit. Një çështje mund të zgjidhet fare mirë me konsultime, edhe me hap pas hapi, sikur se ka planuar ta bëj. Ka filluar një fushat nga një veprim i reft edhe i beft. Tani më ka filluar baka qendrore kombëtare që të bëj një fushat informimi, të shpjegoj hapat, se si do ndodhë kjo gjë, që kanë të bëjë me konvertimin, me taktimin e dyfishë, shumë gjëra elemente tjera që popullsia serbe mos ndihet e panikuar befas se po i ndërpritet. Pra kjo gjë mund të shërbejë më herët, kjo nuk ka nevojë për ngut, kjo jo akti veprimi këtu. Elementi i rëndësishëm është që kjo ndodhi një kohë kur para dy ditësh zoti Bislimi, zëvendës kryeministri dërgoi një letër kërkon Bashkimit Evropian që të heqë sanksionet e Kosovës, sepse Kosova e vazhdon të jenë prej qeshorit të vitit kaluar në sanksionet bashkë me Rusinë dhe Bielorusinë. Në kuptimin e mirëfillt fjalë të izoluar nga partnerët ndërkombëtar. Domthonë në këtë situatë në vend që të tregohemi më mirë kuptues, të marrim veprime për deeskalim, për akomodim të dhe heqjen e panikut të popullsisë lokale, ku diu marrin vendimi për të miratuar dhe për ta vënë në jetë, për ta zbatuar, se ajo për të miratuar është menduar në gjykatë kushtetuese, vendimin e kthimit të pronave të manastirit të Deçanit. Qartë. Që është një akt të cilën Kurti se bën sepse vazhdon me tezat e tij populiste nacionaliste dhe nuk respekton vendimin e formës së përgjithshme gjykatës kushtetuese të Republikës së Kosovës. Pra, në vend të bëj këto gjëra për t'treguar që është më i besueshëm partner, është i përgjegjshëm, zbaton dhe ligjet e vendit vet, merr me tema krejt periferike. Dhe kjo është gjë e përsëritur po flasim. Pra këtu nuk bëhet fjalë që Befas Denaria i u ngut pak para kohe. Deri tani është vënë qartazi që këto janë bërë në mënyrë të organizuar edhe periodike, pra është bërë zakon. Dhe kjo ndodh sepse Kurti në aspektet e tjera të qeverisës është disfat e madhe. Okay.